Cada disa fenomena që nuk i bëjnë derë vetë kësaj zone, por nuk i bëjnë derë as vëndit, as imajit të ti. Ne kemi jo pak të rinjë dhe të reja, kryesisht nga zona e Laçit, të cilët janë përshirë në disa vëmëtari kriminale jashtë vëndit, kryesisht me vjedhjen e banesave, të makinave e tjera. Dhe kjo është një fenomen i shëmtuar, jo vetëm sepse është një vëmëtari e pastër kriminale, por dhe sepse cënon rënd imazhin e vëndit, imazhin e shqiptarit, sepse cënon rënd jetën, punën, imazhin e atyre qindra dhe djemve dhe vajzave, bura dhe grave që jetojnë në vëndet ndryshme të Europës me punën dhe me djersën e tyre. Ne kemi nisur së bashku me Gjermanin dhe njësa vëndet tjera disa operacione në këtë aspekt. Një operacion që ne quajmë anti-skifter. Kemi kryuar grupe policie bashkë me policitë e vëndeve tjera. Do të hapim këto dit edhe një faqe publike për sendet e vjedhura dhe sendet e grabitura. Do të jemi të qarë që kjo është një fenomen që jo vetëm si shtash është nga pikpamja që kriminale dhe i ndëshkushëm, por dhe edhe me efekt negativ për vëndin. Natyrisht në quaj shumë pozitive faktin që policia gjermane i është drejtuar drejtorit përgjithshëm policisë shtetit dhe kërkon konfirmimin tim si ministër për të miratuar disa punojnës policie që do të shkojnë të punojnë pranë policëve gjermane. Është çështje standardi kjo. Tregon që policia jonë është dhe çështje, ka drejt Pierini, është çështje besimi tek aftësia dhe cilësit e policisë së shtetit. Por unë duhet të them gjithë tyre djemve që kanë gjetur rrugë në gabuar. Dhe ndëshkimi do tjeti dy anshëm. Do tjeti edhe pra ta tje, edhe këto. Sepse ne të ashti kemi filluar të zbatojmë hapi një kosisht të dosë qështjeve penale. Jo vetëm atje ku ndofë një gjarja penale, por edhe në teritorin e Shqipërisë.